Ibn Kaim el Gjeuzije. Kopshti të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Përshkrimi i mendjes dhe i frytit saj. Ky bot kuptimi më sipër është fryt i mendjes, me anë të cilës njihet Allahu i madhëruar, emrat dhe cilësitë e tij të përsosmërisë të madhështisë. Nëpërmjet mendjes besimtarët besojnë në librat e Zotit, në të dërguarit e tij, në takimin me të, në engjëjt e tij. Përmes saj ata njohin shenjat e hynisë të tij, kuptojnë argumentet e njëshmërisë dhe mrekullitë e profetëve të tij. Nëpërmjet mendjes ata ju binden urdhëresave dhe ndalesave të Allahut. Me anë të saj ata parashikojnë rrjedhojat e punëve të veta, prandaj veprojnë me maturi sipas interesave që ajo parashtron dhe kundërshtojnë epshet e dëshirat. Në këtë mënyrë, ata e thyen ushtrinë e pasionit me durimin e tyre dhe e kthejnë vetveten në jetë, pasi qenë goditur nga shigjetat e tij. Është mendja ajo që i nxit ata drejt virtytit dhe i pengon nga zhytja në vesë. Ajo zbërthen për ta kuptimet dhe paqartësitë e jetës dhe u forcon vullnetin për veprim, derisa të fitoj ndihmën e suksesin prej Allahut. Duke u sjell atyre vetëm gjëra të bukura dhe duke larguar prej tyre çka sjell shëmti. Pushteti i mendjes kur stabilizohet vën pranë nga ushtarë dhe pasionet dhe i burgos ata. Por duhet theksuar se kush privon veten nga diçka për hir të Allahut, ta di se Allahu do ta kompensojë atë me diçka më të mirë. Nëse njeriu është durimtar, mendja e ngrej atë në gradën e mbretit sovran, ndërsa pasioni e ul në gradën e sklavit. Mendja është si një pemë. Kapilarët e saj janë mendimet rreth pasojave. Trungu i saj është durimi, degët e saj janë dija, gjethet e saj janë morali i mirë, fryti i saj është urtësia. Materiali i saj është aftësia për të dalë me sukses nga çështjet e ndërlikuara. Fillimi dhe mbarimi i saj kthehen te njeriu. Nëse këto janë cilësitë e mendjes, atëherë është vërtet diçka e shëmtuar që armiku i tij të triumfojë mbi të, duke e hequr nga mbretëria e vet, duke e ulur nga gradat dhe duke e kthyer nga mbret në rob, nga sundues në të sunduar, nga prijes në ndjekës. Kush duron vendimet e mendjes, do të arrijë në kopshtet ku i plotësohen ëndrat dhe dëshirat e veta. Ndërsa kush kundërshton vendimet e mendjes, zbret në kanalet e shkatërimit dhe të poshtërimit. Ali ibn Ebu Talibi, paqja qofë mbi të, ka thënë: njerëzit që hyjnë të parët në xhenetet e Adnit nuk shquhen nga të tjerët se kanë më shumë namaz, agjerim, haxh apo umre në llogaritë e tyre, por sepse i kuptojnë mirë këshillët e Allahut, dhe për këtë shkak zemrët e tyre friksohen, shpirtrat e tyre qetësohen me këto këshilla, kurse fiziku ju nështrohet atyre këshillave. E kështu ata u akalojnë të tjerëve me gradët e larta e të mira që arrijnë të njerëzit në këtë botë dhe tek Allahu në botën tjetër. Omer ibn Hatabi, paqja qof mbi të, ka thënë: nuk është i mençur ai që e dallon të mirën nga e keqja. I mençur është ai që di të dallojë më të voglën në dy të këqijave. Aisha, paqja qof mbi të, ka thënë: ka shpëtuar ai njeri të cilit Allahu i ka falur logjikë. Ibn Abasi, paqja qofë mbi të, ka thënë: Kisrasit i kishte lindur një djalë dhe kështu thiri një edukator për të. Pasi e la djalin duart e tij, Kisra pyeti edukatorin: cila është gjëja më e mirë që i është dhënë këtij fëmije? Ai i tha: inteligjenca e lindur. E nëse nuk zotron inteligjencë? E pyeti Kisra. Edukatori ju përgjegj: edukata e mirë që tregon me njerëzit. Po nëse nuk e ka edhe këtë? E pyeti sërish. Edukatori ju përgjegj:
atëherë më mirë t'i bjerë një rufe e të djegë. Disa dietarë kanë thënë se kur Allahu i madhëruar e zbriti Ademin në tokë, ati ju afrua Gjibrili me tri gjëra. Fen, moralin dhe mendjen, dhe i tha, Allahu të kalën të zgjedhësh midis këtyre të trijeve. Ademi i tha, o Gjibril, nuk kam parë më të mira se këto të trije veç se në gjenet. Pastaj zgjati dorën dhe tërhoqi drejt vetes mendjen, kurse dy të tjerave u tha, ngjituni. Atëherë ato të dyja ju përgjigjen, jemi urdhëruar që të qëndrojmë me mendjen kudo që ajo të shkojë. Në këtë mënyrë, Ademit ju dhanë të trija gjërat. Këto janë nderimi më i madh që ish bërë atij dhe gjithë njerëzimit nga Allahu i madhëruar, janë dhurata më madhështore. Këtyre Allahu u bëri një armik, pasionin, shejtanin dhe unin që urdhëron për keq. Lufta midis këtyre dy grupeve anon herë nga njëra anë e herë nga tjetra, por torja vjen vetëm prej Allahut, të plot fuqishmit, të urtit. Uheb ibn Munebihi ka thënë, në disa shkrimet të zbritura nga Allahu i madhruar, kam lexuar se shejtani nuk vuan më shumë me askënd tjetër sa që vuan me besimtarin e mençur. E ka shumë të vështirë të dëmtojë atë sa do pak. Nga ana tjetër, a i tërheq për hunde 100 ignorant dhe hipën mbi qafët e tyre, e ata i nënshtrohen dhe shkojnë nga u thotë a i. Po a i ka thënë, lëvizje e një mali gur-gur është më e lehtë për shejtanin se sa mashtrimi një besimtari të mençur. Nëse nuk mundet ta mashtrojë atë, kalon te një ignorant, e vënë në thundrën e vetë dhe u dhëheq nga të dojë, derisa e dorëzon të kështurja morale e cila në këtë botë dënohet me kamzhik, gurëzim, kërgjëzim apo prerje gjymtyrësh, ndërsa në botën tjetër dënohet me turp dhe zjarë. Dy njerëz mund të barazohen për nga ndershmëria dhe virtytet që kanë, por dallimi i tyre në merita mund të jetë si largësia midis lindjes dhe perëndimit. Adhurimi më i mirë që i bëhet Allahut është ai me mendje. Muadh ibn Gjebeli ka thënë, si kur i menqurit të ngrysej dhe të gdhijej me mëkate sa rëra e detit, përsëri e ka shumë të lehtë të shpëtoj. Nga anë tjetër, si kur ignorantit të ngrysej dhe të gdhijej me punë të mira sa rëra e detit, ka rrezik që asnjë grim prej tyre të mos shpëtoj pa i vajtur dëm. Kur dikush i tha se si ka mundësi që të ndodhë kjo, ai u përgjigj. I menqurit, nëse bie në mëkat, e kupton këtë gjë me anë të mendjes që i është dhënë risk dhe pendohet. Kurse ignoranti është si puna e atij që ndërton e ndërton dhe në fund e prish atë që ka bërë. Shpeshherë ignoranca e tij bëhet shkak për të prishur veprat e tij më të mira. Hasani Basriu ka thënë, besimi i njeriut nuk është i plot, pa që në dhe mendje e ti e tillë. Nuk ka njeri që Allahu t'i këtë dhënë mend, e që këto mend të mos e kenë shpëtuar atë ndonjëherë. Një njeri i mençur ka thënë, kush nuk e përdor mendjen e vetë në më të shumtën e veprimeve që bënë, ta di se shkatërimi do t'i vijë nga gjërat që ai dëshiron më shumë. Jusuf ibn Esbati ka thënë, mendja është pishtari e saj që nuk shihet dhe stolia e saj që duket, është administratori i trupit njeriut dhe themeli i çështjes të tij. Jeta nuk mund të rregullohet pa mendjen dhe gjithçka sillet rreth saj. Dikush e pyeti Abdullah ibn Mubarekun, cila është gjëja më e mirë që i është dhënë njeriut pas pranimit të islamit? A ju përgjigj, mendja.
Po nëse kjo nuk ishtë, jo. Po nëse kjo nuk ishtë dhënë, vazhdoj pyetësi. Abdullahu ju përgjigj. Edukata e mirë. Po nëse kjo nuk ishtë dhënë, vazhdoj sërisht pyetësi. Ibn Mubareku tha, një vllaj mirë që i jep këshilla të vlefshme. Po edhe nëse kjo nuk ishtë dhënë, pyeti sërisht personi. Abdullah ibn Mubareku u përgjigj. Heshtja e gjatë. Personi pyeti për herë të fundit, po edhe nëse kjo nuk ishtë dhënë. E Abdullahu ju përgjigj. Në këtë rast, gjeja më mirë do të ishte një vdekje shpejtë. Në lidhje me këtë ide, një poet ka thënë: Allahu nuk i ka bërë njeriut dhurat më të mirë se mendja apo edukata. Këto janë stolit e të riut që po i humbi më mirë t'i kishte humbur jeta.